Mi mbrëma miqtë e mi. Sot ndodhemi live dhe jemi në pjesën e fundit si çdo nat në lidhje me prezantimin e platformës së panelit online. Dhe në minutat në vazhdim do të flasim pak për mënyrën se si të nisni një biznes online në 2020. Për të gjithë ju që doni të ndiqni të gjithë programin e plot, ju ftoj të bëni komente në videon e mposhtme ose me persona të cilët do t'ua dërgojnë këtë video në inbox, koment flisni me ta për të rezervuar vendin për të marrë pjesë në një trajnim të tillë online. Trajnimi zhvillohet nga ora 7 deri në orën 9 të darkës dhe zhvillohet në platformën Zoom. Kështu që flisni me miqtë tuaj ose më komentoni mua për të folur në inbox. Vetëm bëni një koment, dua të marr pjesë te trajnimi edhe bisedojmë në inbox pastaj për t'u dërguar linkun edhe për t'u mësuar se si ta përdorni aplikacionin Zoom. Ndërkohë tani ju lutem të më dëgjoni sepse bisedën e kam me persona që i kam të ftuar tashmë. Atëherë, miqtë e mi, për ju që dëgjuat të program deri në këtë momente, ju sugjeroj që të bëheni pronar të një biznesi online. Pra të diferencoheni nga masa. Nuk ka rëndësi nëse do të jeni pjesë e panelit online ose jo, e rëndësishme është që sot ka ardhur momenti që secili të diferencohet nga masa duke qenë pronar i një brandi. Okej? Ju tashmë e dini se si mund të bësh pronar i një brandi. Dhe ju e keni mësuar se si mund të zhvilloni këtë brand online nëpërmjet platformës së panelit online. Pra, diferencohuni nga masa është shumë e rëndësishme. Arsyeja pse ne, ose më saktë, arsyeja pse 80% e njerëzve kanë probleme ekonomike është sepse nuk janë diferencuar nga masa. Pra duhet të diferencohemi nga masa nëse ne duam të kemi pavarësi ekonomike, të duam të realizojmë ëndrat tona, dëshirat tona. Vetëm nëse diferencohemi nga masa. Dhe vetëm nëse ne atë që bëjmë e bëjmë me pasion. Pra duhet të jemi artista në atë që ne punojmë edhe veprojmë. Nëse jemi profesionista, mund ta bëjmë mirë, po jemi profesionista, nuk jemi persona të mirë paguar. Nëse jemi një punëtor, ai thjesht e bën një punë sa për të marrë rrogën. Por ai person që e bën me shpirt dhe me zemër, edhe me kënaqësi një punë, ai quhet artist, ai është i diferencuar nga masa, ai paguhet shtrenjt, ka biznesin e vet, ka krijuar brandin e vet. Kështu që nëpërmjet platformës së panelit online do të keni mundësi të mësoni se si ta zhvilloni një biznes online në 2020, si të krijoni brandin tuaj dhe si të krijoni pavarësinë ekonomike. Duhet të kuptoni miqtë e mi se si duhet të investoni kapitalet tuaja. Apo investoni këto kapitale për të fituar të ardhura aktive apo për të fituar të ardhura pasive. 80% e njerëzve sot në botë punojnë për të ardhura aktive. Dhe si që fitojnë këto të ardhura, i harxojnë në momentin që nuk janë prezent në punën e tyre, ata nuk paguhen. Ndërsa personat e tjerë mësojnë se si t'investojnë të ardhurat e tyre për të fituar të ardhura pasive. Dhe në përmjet panelit online, do të keni mundësi se si të mësoni për të investuar ato pak fitime që vinë nga të ardhurat aktive, për të investuar për të fituar të ardhura pasive, që në një moment të dytë, të mos jetë më e nevojshme që ju të punoni për të patur të ardhura, po të jenë ajo çfarë ju kanë, çfarë keni investuar, t'ju paguaj dhe t'ju jap të ardhura pasive. Për shembull, nëse ju investoni, po themi 5 vite për të blerë një shtëpi, dhe këtë shtëpi pastaj jepni me qira, atëherë të ardhurat që merrni nga qiraja janë të ardhura pasive. Por që të blesh një shtëpi, duhet 30.000 euro, 20.000 euro, 50.000 euro.
Ndërsa te paneri online keni mundësi që me investime të vogla, minimale, po themi investime qoftë edhe kostoja e një kafe dhe një ujë, me këto investime ju keni mundësi të ndërtoni një sistem biznesi i cili në të ardhmen të jap të ardhra pasive. Pra, ky është ajo çfarë ofron paneri online. Dhe është më mirë të qëndrosh në shtëpi dhe të zhvillosh biznesin tënd online sesa të qëndrosh në shtëpi, se duam apo s'duam jemi në shtëpi deri në fund qershorit, dhe ta harxhosh të kohë kot. Pra, uroj që të mësoni se si ta investoni kohën tuaj në mënyrë produktive dhe të mësoni një aftësi e cila nesër do të jetë shumë e paguar. Dhe një nga aftësitë që do mësoni te Paneri Online është mënyra se si të nisni një biznes nga zero. Si të nisni një biznes me kapital zero. Këtë ofron Paneri Online. Sistemi i Paneri Online. Dhe ajo që ka ndodhë sot në shkollra tona është që ne në shkollë na mësojnë njohuri dhe na mësojnë teori. Te Paneri Online do t'i mësojmë aftësi edhe praktik. Pra, njohuria dhe teoria kanë dalë nga aftësit dhe nga praktika. Dhe te Paneri Online ka vetëm këtë gjë. Pra, ka praktik e cila kthehet në një aftësi. Dhe kjo aftësi nesër do t'jetë ajo që do t'paguaj shtrenjt. Ne nuk japim diploma, po japim një sistem biznesi i cili ju paguan për gjithë jetën pa qenë ju prezent. Nuk japim diploma. Diplomat ua kemi lënë që t'japin universitetet, të cilët nxjerrin çdo vit njerëz të paaftë dhe të papunë. Jo të gjithë, po 90% e tyre janë të paaftë dhe të papunë, dhe që duan të largohen një orë më parë nga Shqipëria. Paneri Online i aftëson dhe i mëson se si të punojnë nga shtëpia, si të zhvillojnë një brand global, dhe të kenë mundësi të jetojnë dhe të punojnë në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni, por të paguhen si në Zvicër. Ky është sistemi që ofron Paneri Online. Dhe është një gjë shumë e rëndësishme, që sot, në këto momente, duhet të shisni vetën tuaj, vetës tuaj, dhe duhet t'i shisni vetë, dhe më thënë atë çfarë doni të jeni nesër. Pra vetja juaj duhet të paguaj sot, çfarë është, kush do të jetë vetja juaj nesër. Pra nëse nesër doni të jeni një person i cili fiton 5.000 euro, 10.000 euro në muaj, doni të jeni një person i cili të ketë shtëpi të mirë, një makinë të mirë, veshje të mira, të udhëtoj, ku të gjunë, të kaloj më shumë kohë me familjen, atëhere, duhet sot, duhet ta detyroni vetën tuaj të mësoj një aftësi që nesër të paguhet shtrenjtë. Njerëzit duan të paguhen shtrenjtë, duan të fitojnë shumë, duan të kenë një shtëpi, duan, po vetëm thjesht duan, po nuk veprojnë. Nëse nuk dilni nga zona komforte, miqtë e mi dhe mikeshat e mia, edhe ju që më dëgjoni këtu online, më vjen keq, po nuk mund të realizoni asnjë lloj gjëje. Mund të gjeni 700 justifikime, ti thoni vetes. Shteti, ajo, kjo, s'kam lekë, s'kam shkollë, s'kam atë, s'kam këtë. 700 justifikime mund të gjeni. Okej? Okay? Po nuk është e vërteta kjo. E vërteta është zona juaj komforte, të cilën duhet të largoheni me një herë. Sot 50 Cent, kur e pyetën, i tha, kur fleti 50 Cent? Dhe sonë e kini të gjuar. Të fletha, gjumi tha është për dështakët. Nuk është për njerëzit që duan sukses. Ndërsa sot, njerëzit për shkak se janë në shtëpi, ja futin gjumit nga 8 e darkës deri në 12 të mëngjesit. Ose kalojnë kohën gjithë ditën duke parë filma, kotë. Ose duke qëndruar në Facebook dhe Instagram, duke bërë like dhe komente të tjerëve. Jo. Bëjeni veten
për të mësuar një aftësi e cila nesër duhet të paguaj, do t'i paguaj shtrenjt. Të gjithë njerëzit që sot në botë janë njerëz që paguhen shtrenjt, janë ata persona të cilët kanë investuar për të mësuar një aftësi. Kanë investuar për të mësuar një aftësi. Dhe sot paguhen shtrenjt. Dhe njerëzit më të suksesshëm janë ata të cilët kanë dështuar me qindra herë. Jo ata që janë nisën direkt dhe u bën të suksesshëm, jo. Por, këta njerëz kanë diçka të veçantë. E veçantë atyre është sepse ata e duan me shpirt dhe me zemër atë që bëjnë. Dhe sado pengesa që të dalin, ata gjithmonë do ta gjejnë një zgjidhje. Ata nuk merren me problemin, ata merren gjithmonë me zgjidhjen. Pra edhe ju mund të keni 500 probleme, nuk ka rëndësi fare. Thjesht gjeni zgjidhjen. S'keni kohë, gjeni kohën. S'keni lek, gjeni lekët. Ka 500 forma. Okay? Vetëm duhet të investoni. Kapitali më i shtrenjtë sot në botë që ka njeriu është koha. Nëse dini ta investoni kohën mirë, keni për të paguar shtrenjt. Pra mitë e mi, po edhe për ju që jeni sot këtu edhe po më ndihni edhe ata që do ta dëgjojnë më vonë këtë video, është momenti që të nisni biznesin tuaj online. Është momenti të mësoni një aftësi e cila nesër do të jetë e mirë paguar. Okay? Sot vetëm në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni janë me qindra biznese, janë mbi 250.000 biznese, të cilët kanë nevojë për një person i cili di të shesi online, jo ti marrë ca lek biznesit, duke i postuar ca foto e ca video. Jo, duhet menaxher i sistemit online i cili të realizoj shitjen nga digitalizimi deri tek shitja e produktit. Biznesi nuk do t'ja di se ç'është marketingu online. Biznesi thot, sa shitje më sjell mua ti në fund muajit? Sa shitje më ke bërë, zotri? Më thuaj sa do, 1.000 euro, 2.000 euro, 3.000 euro, 5.000 euro? Dhe unë do të paguaj, thot. Por të paguaj nëse ti më jep rezultat, jo lafe të bukura. Sot ka me qindra njerëz të cilët pretendojnë se janë menaxher të rrjeteve sociale, bla, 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 po në fund fare nuk ka asnjë lloj rezultati. Dhe biznesi sigurisht një muaj, 2 muaj, 3 muaj, 6 muaj, një vit të paguan, sepse ai e shikon investim, nuk e shikon humbje, edhe pse nuk ka fitim. Okay? Pra, kjo gjë duhet të ndryshoj. Pra, keni mundësi që në përmjet panajrit online të mësoni një aftësi që sot janë me qindra biznese që duan të punësoj një person të tillë. E kam unë një mikun tim që ka sezon dekorin dhe më ka thënë në shtator, Muhameta, më gjej një person i cili vërtet di të shesi online, di të menaxhoj sistemin online, dhe unë tha jam i gatshëm të të paguaj, tha, që të ma gjesh të paguaj, tha, 2000 euro. Se për të paguar, tha, pa problem. Sa të dole, tha, marr rrogën. Ta vendosi vetë, tha. Po që t'ja gjej, i thash, me këtë do flasim, i thash, pas një 7 muaj, se tani, kam gjërat e mija, nuk t'a gjej dot. Kur të mbaroj me stafin tim, i thash, do t'a gjej dhe ty. Okay? Me rastin e përshëndes sezon dekorin, nëse e dëgjon këtë video. Okay? Kështu që, në përmjet panajit online, keni mundësi të mësoni këtë aftësit, e cila është shumë e kërkuar dhe do t'jetë shumë e paguar në të ardhmen. Pra, faleminderit për ju që e ndoqët këtë prezantim nga ora 9 deri tani. Tani nuk e di sa është ora. Kështu që e pas kemi mbaruar para kohës prezantimin. Ju falenderoj. Gjithashtu falenderoj dhe mitë e mi që po më ndjekin këtu online. Do t'ju lutesha ta bëni, ta shpërndanit këtë informacion tek mik tuaj ose të bëni tag mik tuaj.
të cilët mendoni se mund të jenë persona që duan të nisin një biznes online ose që duan të mësojnë se si të menaxhojnë një biznes online. Për të gjithë të tjerët, klikoni linkun e mposhtëm për të bërë rezervimin për të marrë pjesë në një trajnim. Pra, nga sot e tutje do të ketë një link ku ju mund të aplikoni për të plotësoni formularin për të marrë pjesë në prezantimet që ofron paneli online. Faleminderit shumë. Natën e mirë dhe shihemi në Zoom për ta ndjekur gjithë programin. Mirupafshim.